E pa gjëmësia shkurtimisht profesor dhe ishta mundal të ka ondrat. Po. Ondrat janë një realitet i juni që bëjmë gjatë ditës apo fantazije i juni a shpirtërure? Shqy që janë dy procese. Andrimi si proces, ondrat janë si simbolje. Tani me që unë e merëm, apo më studiu biznis edhe ondrat, edhe në Stanford para 25 vite u fut andrimi në shkallën e tretë për master për njës biznisit. Du me tha, ne shohëm ondra, shohëm fotografi, shohëm simbole, dhe interpretimi simboleve varët adim na. Për shemull, mund të shesh gjarëfri, mund të shesh lullë. Tani varët prej personit, si interpreton ondrën. Mund tjetë për jetimi gjatë ditës, gjatë rinis, dhe ajo tani manifestohet në atë nivelin subkonshiencë, si ondrë. Figurat, simbolet, si interpretojmë ne, si marrëm vërtit. Apo, ondra është pjesë e jetës. Andrimi është diçka tjetër. Du me dhe shkopti para se me ranë gjumë dhe e këthen filmin gjatë ditës ose gjashtë javës dhe e inkubon ato atë përjetim. Dhe atëhere 90% ondra është realitet. Nëse bëhet andrim, du me dhe ti shkon, i mbyll syt, e qëtë kryt një stak, dhe po thëmë, si ka kalu dita prej mëngjesit, kone këmë digju, qka këmë, edhe mund të ashe handrën, kështu i këmë pa unë, pjot fenomene, kërë bombardu, kërë fut NATO, kërë i thëjshë arshimit, katrivesit, dëmoqit, me datën ka që do të bombardu NATO, se i inkubojsha, kisha qëllim për me pa, edhe dul e sakt. Sa në të pas kemë pa mu handrë? Po nëse ti inkuboj, po nëse jo, i ke shkove, barët, qka është interesi im, ata 5 minutat para gjumit, ati në kuboja jo. Në është apu se u bovun. Unë të falendere shumë që ke gjithë ku me qenë sonë të meneve, një mesaj për fond prej profesorit e më Ramadonet. Po me që fillu me Albinin, Brezovice, po më zbesoni kritikave, njerë që merën me kritika kanë probleme me vetë vetën, kjo është e sigurët, edhe ato që për përseriti mund të ushqen nga bimisht e tjera, Kosova është në një situatë të themi kaotike ose të pa definume me Mitrovicën edhe atë pjesën e vritë. Këta politika e të thonë, nëse e dojnë, sigurisht qifti Ramushi që ka dhonë jetën, familja ti, është ma me interes për Kosovën, po jo vështra mungëshu, po dhe këta 2-3 lider tjerë që që vdihemi, të fokusohen si me zjedhë na problemin me Mitrovicën, me Serbinë aktualisht, dhe këtu do të participojnë të gjithë, të kryot një si energji për një drejtim të saktum, për një qëllim të saktum, po jo të merën qka ka qenë Albini para 20-30 vjetë, s'ka përveç me kryu konfuzion, s'ka asë një vlerë. Dhe kjo qëtësi, duke i pak të lider, i kryon edhe qëtësi një nivel kolektiv. Po kjo zhurmë, se kjo zhurmë, kjo shpion, aj tratar, kjo është metod e degradume dhe nuk i shërbe kërkuj as atyre që i përdori këto metoda. Ata njerës gjithë stresuar, prodhojnë kësi mendime, kësi fantazi. Pra ndej, prioritetë për Kosovë është njëherë zgjidhja e një situate që nga politika e skaluar ka lloj probleme që nuk e le të zgjidhet. Faleminderit shumë, do të